Përveç orendive dhe gjësendeve shtëpiake, familja e Minirit Sali Uku nga Drenasi, brenda 7 ditëve, duhet të gjejë vend tjetër edhe shumë certifikatave e mirënjohjeve të lëshuara për burrin e saj dëshmor, Mehmetin. Miniri Sali Uku ka marrë një njoftim nga komuna e Drenasit që për një javë ta liroj banesën cilën është duke e shfrytzuar tash e 5 vjet. Komuna në vendimin për lirim të banesës ka thënë se ajo është e uzurpuar. Miniria që në këtë banesë jeton me vajzën dhe djalin ankohet se nuk ka ku të shkojë. Që 5 vjet jetoj këtë banesë. Tashti komuna pumë të qujnë uzurpuse të banesës. A fakt që vetë më kanë dhënë qelësin, ju më hinë këtë banesë, që 5 vjetë janë të jetu. Për qëpar arsye, këta e dinë, për qëpar arsye më qesin për këtuhit, po unë jam grua dëshmorit, jam nënë e invalidit, që i kene kam të lagës me 13 pritë në të nënës. Kërkush s'ka pos kujdes për këtë familje, në shta për asë një familje dëshmorve, po të pakten për familjen tem, heqë. E hëna e ardhshme shënon fundin e afatit mërëna të cilit ajo duhet ta liroj banesën. Mërëna 7 dite me liru banesën. Ku ka me shku në mërëna 7 dite? Të pakten të ma këshin bon një zgjidhje. Me thonë ta këna bon zgjidhjen. Dilë të pe që soj banesë, liru e që të banesë, po ta bojna një vend banim, o ko ma letësim për mu. Po pa kur për zgjidhje, pa kur për banimja, s'kur gjo, merit, dilë pe banesë. Në lidhje me rastin e Minirit Sali Ukut, Kallzo.com ka provuar të kontaktoj të parin e komunës së Drenasit Ramiz Ladrovcin, por ai nuk ka pranuar të prononcohet. Ndërkësh në komunikatën e lëshuar nga komuna, kanë thënë se ky vendim ka të bëjë me lirimin e 14 vendbaninëve të uzurpuara. Mirpo, ata nuk kanë ofruar asnjë zgjidhje për familjet, cilat pritën të mbeten pa kolm mbi kokë. Pronat dhe banesat që i ka dhënë kuvendi komunal vite më parë për shoqatat e dalën nga lufta UÇK-s, është duke u zhvilluar një hetim nga njësia për krime ekonomike dhe korrupsion të prokuroria shtetit. Arsye e hetimit qëndron se ato vendime që janë marrë nga kuvendi komunës nuk janë nënshtruar procedurës së ligjshmërisë nga ana e MAPL, ashtu siç parashë ligji.